banojnë dhe janë të ndëgjeshëm që kjo është vetëm një formë për ta vazhduar procesin mësimor në këtë semestër. Unë them që ka qenë një reagim tejet pozitiv i studentëve, një rezonancë shumë pozitive, sigurisht brenda mundësive që kanë patur. Jo të gjithë studentët i kanë patur mundësit që të kenë lidhje shumë të mirë në internet, dhe konstatojmë që jo të gjithë studentët i kanë laptopat në shtëpi ose kompjuterat desk, çka nuk është e lehtë pasaj për ta përballuar me celular, nëse dëgjojnë leksione po mësime praktike 4-5 orë apo 6 orë në ditë. Është vështirë me celular, edhe me internetin. Interneti në Shqipëri nuk i ka çmimet e lira, për fat keq. Jemi vendin ndoshta në Europë me çmime më të larta të internetit dhe studentët janë përballur edhe me kosto të larta. Ndoshta edhe për të paraprirë këtyre situatave, flas për digitalizimin, duhet këtë pasur një platformë më herët që t'ishte specifike vetëm për mësimet, zhvillimet e leksioneve apo seminareve online? Do t'ishte një mrekulli dhe unë mendoj se e para një duhet jemi të vetëdijshëm. Pandemia nuk është vetëm në Shqipëri, është në çdo vend. Në të gjithë botën. Nuk kemi gjendur vetëm ne të papragatitur në këtë situatë. Vetëm ndiqni mediat e tjera dhe shumë vende të tjera dhe të fuqishme janë gjetur të papragatitur. Por nuk do të ishim kaq, mendoj unë, sepse edhe nga ana tjetër do të ishim për disa zgjidhje më të mira, edhe pse nuk ishim një platformë, të themi, të mirëfillt, e cila është e mbrojtur, administrohet nga ne kemi një agjenci shtetërore për gjithë sistemin e digitalizimit në Shqipëri, Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Informacionit, dhe nëse do ishte kjo platforma aty, do të ishte apotekëria akademik shqiptare Rashi, do ishte ndryshe, dhe pastaj edhe pse nuk ekzistonin këto distance learning, është një proces jo i thjeshtë. Është dhe kërkon infrastrukturë digjitale, kërkon atë përmbajtjen digjitale, ajo që është kurrikul, ajo duhet të jetë kaluar edhe në formë digjitale, kërkon dhe trajnim të mësuesve, nxënësve, pedagogëve, studentëve, pra nuk është e thjeshtë. Ne nga sot për nesër u detyruam dhe kaluar. Pra është një zgjidhje e improvizuar dhe mendoj se nuk do të pretendojmë për më shumë në këtë vit. Ne ishim pa përgatitur, nuk është se nuk janë bërë investime për këtë punë, janë bërë investime, po ato nuk janë funksionale me sa duket. Duhet ishin funksionale. Por kjo iku tani me sa më pak dëme do të mbyllet ky vit shkollor dhe ky vit akademik. Kështu mendoj unë. Por pozitive është që në rastin e studentëve, në qoftë se do kishin akses më të mirë studentët, do ecte akoma më mirë. Akoma më mirë. Dhe pastaj digitalizimi, se ju e thatë bukur që në fillim që edhe unë të them që ky vit do të mbyllet kështu, ka dalë urdhri i ministrisë, urdhri i ministrisë është pak ndoshta shumë i guximshëm, universitetet po shprehen që thonë kemi të vështirë, por unë kam parasysh një vlerësim, sepse në çdo vend flasin profesionistët, flasin ata që janë ekspertë virologjistë, epidemiologjistë. Dhe ne në vendin tonë kemi, përveç atij komitetit teknik apo task force-s, kemi Universitetin e Mjekësisë. Dhe Universiteti i Mjekësisë më datën 28, pra 2 ditë përpara se dilte urdhri i ministrisë, bëri një vendim të Senatit, pra aty janë forcat më të kualifikuara të vendit. Dhe vendimi i Senatit ishte shumë i qartë. Madje dekani i Mjekësisë doli dhe argumentoi mjaft bukur. Dhe ata thanë, ne duhet ta mbyllim këtë vit akademik online. Do ta mbyllim online. Dhe për pjesën që na mbetet, pastaj në shtator studentët do kompensojnë. Dhe bëri një argumentim shumë profesional, mendoj unë, dhe lexova vendimin. Dhe unë në fakt prisja që vendimi i Universitetit Mjekësisë ishte edhe vendimi që do ta merrte ministria. Se aty kemi ne de facto nivelin më të lartë profesional, thash më mirë se sa që njohin profesorët e mjekësisë situatën epidemiologjike, askush nuk e njeh. E para dhe e dyta, ky është universiteti që ka veçorinë në dallim nga shkenca shoqërore, që ka lëndë klinike, që ka shumë lëndë me punë laboratorike, dhe pranoj këtë zgjidhje, unë mendova që kjo është maksimumi, kjo është varianti maksimal që mund të arrihet në kushtet tona, sepse kështu thot
niveli më i lartë i ekspertizës që ka vendi. Ministria mori një vendim më të guximshëm se sa universiteti unë uroj që të funksionoj, po tani janë rektorët dhe dekanët që duhet ta implementojnë të shohim do arrin të krijojnë të gjitha mundësitë, sepse është shumë mirë. Nuk ka student dhe pedagog që nuk do të kthehet në auditor. Në mënyrë absolute. Por problemi është se duhet jenë të sigurt. Se ne kemi këtë veçori. Para nga rreth 145.000 studentë që ka Shqipëria, 115 të paktën i kemi në Tiranë. Tani kur të kthehen këta në qershor, këta janë 25.000 studentë që do kthehen. Sa i lartë është rreziku? Gjysma e këtyre vinë nga rrethet. Po edhe këta që nuk vinë nga rrethet, ta në shtëpi, studentët tanë banojnë tek familjet e tyre. Pra, ka pikpamja e situatës epidemiologjike, unë mendoj që të vlerësuar që të mos na bëhet bumerang për ta destabilizuar situatën epidemiologjike. Kjo është parësore. Pastaj vjen procesi dhe procesi duhet të mbyllet me sa më pak dëme. Ta shohim tani, a do të funksionojë, a do të jetë realist? Unë jam kurios të dëgjoj rektorët dhe dekanët. Sipas mendimit tuaj, nga këto veprime që ju ishini që janë të faktuara tashmë, janë mendimet e ministrisë që do të paraqiten tashmë studentët dhe nuk do të përfundojë thjesht online ky vit. Sipas jush, për çfarë arsye mund të jetë marrë ky vendim që ju e cilësonit të guximshëm nga ana e qeverisë? Nuk e di se sa janë konsultuar e para me këta profesionistët më të mirë që ka vendi te Universiteti i Mjekësisë. Për mendimin tim, ministria po të kishte mbajtur vendimin e Universitetit të Mjekësisë, do ishte gjë më fair. Dhe është një vendim i shkruar ai. Unë kam lexuar datën 28 kur e shpalli Senati. Por aty janë edhe profesorët që janë task force. Dhe ata e dinë mirë shumë. Aty është profesor Kalo, aty është profesor Gjata, rektori, aty janë të gjithë ata. Dhe është një vendim i shkruar. Dekani i Mjekësisë e shpjegoi shumë bukur, me shumë argumenta, shumë bindës. Pra, ajo skem mund të kishte funksionuar shumë më mirë, mund të ishte më realiste. Ndoshta ta shohim, por megjithëse është lënë ai klauzoli nëse nuk funksionon, do ta ndryshojmë. Prapë se prapë e gjitha është shihni në vendet e tjera ku kanë filluar maturantët. Domethënë, ka filluar Danimarka, ishte ndër të parët që filloi me shkollat e ciklit ullët, po Danimarka kishte 5 nxënës në një klasë, në 3 metra distancë. Sa kemi ne kushtet që mund të ofrojmë? Filloi Gjermania me maturat. Dhe që në javën e parë dolën vështirësitë të jashtëzakonshme. Dhe po të ndjekësh median gjermane dhe bisedimet që bëhen me kryeministrat e landeve dhe pyetjet që u bëjnë gazetarët për kushtet sanitare në shkollat gjermane. Kështu mund të pyesni kryeministrin e Bavarisë si i keni kushtet sanitare në shkollat tuaja? Imagjinoni kur i bëhet pyetja kryeministrit të Bavarisë. Po tani çfarë pyetje duhet bëhet për kushtet sanitare në fakultetet tona? Dëgjova kolegë të Universitetit të Tiranës që bënin prononcime dje. Pra është një sfidë shumë e madhe për rektorët dhe dekanët të kryejnë këto kushte, sepse problemi është doli urdhri, po do dalë urdhri i Ministrisë së Shëndetësisë me rregullat që duhet zbatohen, a janë të realizueshme? Kanë filluar për shembull në vendet që kanë filluar me maturantët, kanë thënë është e pamundur. Nuk mund bëhet me këto grupet e vogla, me turnet ndryshme. Edhe dëgjojmë tani nëpër media, në vendet që kanë filluar thonë nuk funksionon. Është shumë e vështirë. Është e pamundur. Domethënë, është shumë e vështirë. Duhet bësh grupe deri në 10 veta. Është një natyrisht në këtë situatë të gjithë pranojnë vështirësitë. Por këto vështirësi së pari duhet të jenë kapërcyeshme dhe së dyti nuk duhet të kenë ndikime negative në gjën më mallore, në situatën epidemiologjike në shëndetin e njerëzve. Kjo është e para. Kjo është e rëndësishme. E dyta vjen procesi mësimor dhe ajo që mund të fitosh pak në procesin mësimor nuk duhet të bëhet bumerang dhe të thyej të gjithë ekuilibrin që ka arritur në situatën epidemiologjike. Ky është krahasimi. Pra në këtë natyrisht arsimi nuk e thellon krizën e pandemisë, por arsimi ka specifikën tjetër që në qoftë se fëmijët janë në shtëpi, prindërit nuk shkojnë dot në punë, dhe sikur bizneset të punojnë. Ky është ndërlikimi. Por sidoqoftë shëndeti i njeriu, i qytetarëve shqiptarë, situata epidemiologjike, gjendja ekonomike, ekonomia. Dhe pastaj vjen edhe arsimi. Shqipëria u godit më herët edhe nga 13-26 nëntorit 2019 dhe
edhe pasojat e post-traumatit edhe në shkollat cilat u dëmtuan fatkeqësisht, edhe mësimi që u ndërpre kryesisht në Tiranë dhe Durrës, Thuman, ku kishte zona më tepër me banesa të dëmtuara. Kjo e vështirësoi paksa. Kjo e vështirëson akoma më shumë dhe pastaj ne kemi përqendrimin më të madh të nxënësve studentëve aty kemi dhe vatat më të madh të epidemisë. Ne në Tiranë kemi 150.000 nxënës dhe studentë. Ne kemi pra gati 30%, ose më shumë se 30% të gjithë nxënësve dhe studentëve të Shqipërisë kemi në Tiranë. Duke marrë dhe Durrësin, ato bëhen pastaj 40% pra. Dhe kjo mbivendosja aty ku ke më shumë raste të Covidit, aty ke dhe përqendrime të madhe nxënësve dhe studentëve, dhe vjen edhe kjo që thonë ju, që janë pasojat e tërmetit që kanë mbetur shkollat. Të gjitha këto e komplikojnë problemin dhe prandaj unë mendoj që vendimi që u muar për arsimin parauniversitar ishte vendim shumë korrekt, shumë realist. Çdo gjë, gjithë sistemi parauniversitar u vënë në funksion të maturantëve. Kjo është plotësisht korrekte, maturantët duhet të kenë mundësi të mbyllin procesin. Mësimor nuk është e thjeshtë. Edhe kjo do kërkoj shumë punë, por nëse organizohet mirë, le t'i pyesin drejtorët e shkollave, drejtorët rajonal, ata janë njerëz praktik, do ta gjejnë zgjidhjen, problemi pa patur ndikime negative. Pra maturantët do të mbështeten. Dhe mua më pëlqeu që u morë dhe një vendimi përbashkët, ministri në fjalën e parë tha, nëse mbani mend që ky është një vendim që kemi marrë duke konsultuar me zyrën e presidentit, duke konsultuar me kryetarin e opozitës, se kështu është mirë të bëhet. Dhe është më mirë të bëhet kur atëherë kur përpara atyre flasin flet kush ky epidemiologu i Shqipërisë. Trumpi merr Fauci kur del. Në Gjermani çdo ditë në orën 10 deri 11 bën konferencë shtypi i profesor Willer dhe ai është në krahun e Merkelit kur ajo flet ose edhe një tjetër dhe pra një duhen lënë ato profesionistët të flasin. Dhe në këtë rast prandaj them për vendimin për universitetet kishin fol profesionistët, kishin të fol niveli më i lartë i ekspertizës në mjekësi në Shqipëri, që ishte Universiteti Mjekësor, përmes fakulteteve dhe senatit. Pra kështu një vendim gati. Unë kështu e konsideroj. Por është ajo që sa dëgju dhe unë jam i këtij opinioni që mendoj që ky vit duhet mbyllet me sa më pak pasoja, pa pasoja nuk ka. Në çdo sektor ka pasoja, edhe arsimi nuk mund të shpëtonte. Sa më minimale. Do të bëjmë gati për vitin tjetër. Po, te kjo pjesë dua të dalë. Sipas mediave, sipas informacioneve të ndryshme që vijnë nga epidemiologët të ndryshëm, thuhet që mund të ketë në vjesht një rikthim të COVID-19. Çfarë mund të shkaktoj kjo? Çfarë ka si kolapsi? Ne urojmë që të mos ndodhë, por të gjithë të dëgjojmë këtë. Dje ishte, nuk e di, nga cili universitet amerikan, ishte dhe një studim i ri. Unë mendoj dhe që kjo krizë do na shërbej dhe dëgjova kryeministrin përpara disa ditësh dhe tha që nga kjo krizë ne do mësojmë shumë edhe për digitalizimin dhe mjaft mirë. Por duhet mësojmë shumë. Po duhet mësojmë shumë dhe duhet mësojmë shumë konkretisht. Pra ne duhet ta shpallim digitalizimin e arsimit si prioritet, mbi prioritetet. Përndryshe, do të kemi vështirësi shumë të mëdha. Për dy shkaqe. Është kjo që thatë ju, që ne mund të ballafaqohemi i val të re dhe nuk mund të shkojmë pa përgatitur se deri tani të bëjmë mësim në WhatsApp, siç e bëjnë mësuesit me gjithë përkushtimin e tyre të jashtëzakonshëm, me gjithë përkushtimin e prindërve të nxënësve, edhe natyrisht me përkushtimin e nxënësve, se ata nuk e kanë të lehtë. Absolutisht. Pra ne nuk mund të qëndrojmë kështu pasiv që të inshallah s'na ndodh. Njëra, ana tjetër, dhe më e rëndësishme është Covidi do të shkaktoj një quantum leap, do të shkaktoj një revolucion të vërtet në arsim. Të gjitha raportet janë vënë diskutim. Çfarë është vënë diskutim në Europë? Në Europë është vënë diskutim gjithë politika e Bashkimit Evropian për shkencë. Sot, profesorët e vendeve të ndryshme të Europës, që nga Italia, kanë vënë në diskutim prioritetet që ka zbatuar Bashkimi Evropian me programin Horizon 2020. Dhe kanë thënë ku kanë shkuar ato fonde, kush ka përdorur, si ka mundësi.
që mjekësia u përballë me këto vështirësi. Pra është vënë diskutim dhe është kërkuar von der Leyenit ta bëjë një çështje të diskutimit ndër çështjet e para të diskutimit. Dhe çfarë kanë kërkuar? Çburokratizim. Profesorët e mjekësisë u mlodhën me ministrin federale të Gjermanisë dhe diskutuan pikërisht këtë. Si ka mundësi që të jenë miliarda, trilione fonde në fondet Bashkimit Evropian dhe të jetë një burokraci e pa imagjinueshme që kërkush nuk e merr këto fonde. A thua se këta shkencëtarët kanë kohë të harxojnë 2 muaj për të shkruar një projekt? Pa e shikoni deri ku ka shkuar? E dyta, fondet për digitalizimin do të shumë fishohen. Dhe gjithë arsimi evropian, edhe për të Europës, do të shtrihet në shinat e digitalizimit. Dhe ne edhe po të duam të qëndrojmë jashtë saj, ne jemi pjesë e Europës, ne s'mund të qëndrojmë jashtë saj. Pra edhe për këtë shkak, ka një dokument, ka një strategji të Bashkimit të Komisionit Evropian të vitit 2018 që është Bologna digitale. Dhe Bologna digitale ka pasur kushte dhe detyra që duhet implementojnë vendet, edhe vendet që kanë statusin që ka Shqipëria të vendit kandidat, brenda vitit 2020. Tani këto bëhen akoma më të vështira. Ndoshta nuk bëhen më të vështira, do të bëhen më të lehta, por janë më urgjente. Do të bëhen më urgjente por në qoftë se për universitetet italiane, gjermane, po franceze, kjo është e domosdoshme. Për ne është jetike. Për ne është jetike. Dhe e dini pse? Sepse ndodhin krizat dhe kërkojnë mendjen. Ndodhin krizat dhe kërkojnë profesor Kalor ju për të folur për njëjtë si me tërmetin që Piperon apo Mezinin apo tjerët brillant që kanë folur nëpër media dhe që kanë informuar publikun, dhe media ka bërë një rol të jashtëzakonshëm në situatën e pandemisë. Për informacion, arma më e fuqishme në pandemi për qytetarët është informimi i saktë. Dhe media ka bërë këtë në mënyrë të shkëlqyer dhe ka bërë përmes profesionistëve. Kështu bëri me tërmetin, apo profesor Bozo. Atëherë u kujtuan të kërkojnë ekspertët. Iku tërmeti. Erdhën fondet e BE-s. Keni dëgjuar ju që të lëvrojnë fonde për Universitetin Politeknik ku janë 600 kërkuesit më të pirë Shqipërisë për sismologjin, për geoshkencat, për deri tek aplikimet e teknologjisë në informacion në sismologji. Keni dëgjuar gjë deri tani? S'keni dëgjuar. Sepse ne i harrojmë këto. Ose u diskutuan që ajo gjilpëra atje ai aparati matës për valët e tërmetit nuk funksionoi se ra energjia. Po, nuk ishte energji elektrike në momentin që... Por vjet ishin harxuar 2 milion euro ishin shpëndar për lloj laboratorësh. Këti instituti nuk ishte dhënë asnjë qindark. Qoftë edhe të mbante këto të blinte baterit. Pra kjo kalon. Dhe kështu është edhe tani. Po diskutohet për testimet. Metoda e testimit është bazuar në metode biologjisë molekulare. PCR-i është metode 3 dekadave të fundit. Por në Shqipëri aparatet para PCR-it kanë ardhur nga viti kanë filluar të vinë pas vitit 97-98. Dhe ne nuk kemi patur as profesionist në biologji molekulare, por që nga 2009-ta, në 2010-ta, po diplomojmë çdo vit bachelor dhe master në biologji molekulare, pra në Fakultetin e Shkencave Natyrës të Universitetit të Tiranës. Dhe unë jam i sigurt që janë diplomuar 500 veta. Këto janë ndjerë dhe vajzët talentuar që këto mund të punonin në qoftë se spitalet e rretheve, rajonale, jo të rretheve. Do kishin laborator të tillë. Burimet njerëzore janë, do kishin bërë më shumë testime. Pra, edhe për shëndetësinë, si ka mundësi që SUT-ja edhe Universiteti i Mjekësisë të mos kenë një laborator të certifikuar për PCR-in. S'mund të ndodhë kjo. Pra, ne kemi vetëm të Instituti i Shëndetit Publik që ka investuar organizata botërore shëndetësisë. Shumë që e kemi, po të kishim 12 të tillë. Po të ishte më mundur më i madh testime se burimet njerëzore i kemi. Ose pra këtu duhet investuar dhe unë them që
edhe në këtë situatë kështu si që është, kam frikë tani. Druaj se do bie pandemia, do pësoj goditja ekonomia, çdo vend do pësoj. Është e pashmangshme. Edhe ne do të pësojmë. Krizat i kalojnë më keq vendet e varfra, edhe pandeminë vendet e varfra do kalojnë më keq. Do na vinë ekspertët e Fondit Monetar, keni dëgjuar ju ndonjë ekspert Fondit Monetar të flas për Fondin e Shkencës? Po ndonjë ekspert tjetër nga Bashkimi Evropian keni dëgjuar të flas për Fondin e Shkencës? Nuk keni dëgjuar. Pa dini ju se ne investojmë për shkencën 10 herë më pak se sa për burgjet? 10 herë më pak. Ne kemi 11.000 kërkues në Shqipëri. Dhe investojmë 0,03% të GDP-s. Po kështu të ecim, kështu t'i kërkojmë në mjekësisë të zhvillohet në Shqipëri. Po s'mu t'i kërkojmë. Dhe edhe për digitalizimin. Digitalizimi ka një veçori. Është një fushë ku investohet shpejt dhe nuk kushton shumë. Në rastin tjetër, a duan të bëjnë një sistem digital me Kosovën bashkë? Krejtësisht të mundur. Në gjuhën Shqipe. E përdorim Universitetet e Shqipërisë të Kosovës, shkollat e Shqipërisë të Kosovës, për të kursuar fonde. Por duhet të bëhet problem tani. Dhe thatë ju, në qoftë se do kemi valnet 12, që do bëjmë? Do jemi prapë me WhatsAppin. Nuk kemi si në fillim të viteve 2000. Ne kemi kompani të vogla të IT-s në Shqipëri, që janë në gjendje të implementojnë shpejt projekte të tilla. Dhe pra ka kapacitete, ka know-how Shqipëria në fushën e digitalizimit. Problemi është ta deklarojnë prioritet, të vendosin fondet, le të marrin fondet nga BE-ja, por duhet ta bëjnë problem, domethënë duhet ta bëjnë përparësi të parë. Dhe kjo është e pashmangshme. Që tani, nga këto studentët që kemi ne, a mund të imagjinoni dot ju, që një student që diplomon tani, dhe të do punoj 20 vjetë, të mos ketë kompetenca digitale, pa do të ketë fush të ekonomisë të jetës në Shqipëri, dhe në vendet e tjera sigurisht, e kudo, që nuk do digitalizohet. Prandaj, pavarësisht nga drejtimi studimit programi, s'pari një gjimnazistët, nxënësit klasave 7, më 10, 8, 9, gjimnazistët dhe çdo student, pavarësisht nga dega që studion, duhet të ketë kompetencat plota digitale. Ata nuk janë informatician, por ata duhet të përballojnë digitalizimin. Dhe prandaj, pikërisht këtë strategjinë e Bolonjës 2018, Bolonja digitale, mendohet për një cikël të 5 qytet, një cikël i shkurtër që e bën çdo student, pavarësisht nga programi, që janë kompetenca digitale. Dhe kjo është urgjente. Investimin në Shqipëri janë bërë, edhe për arsimin parauniversitar. Qeveria austriake ka ndihmuar, ka një sistem të instaluar pranë Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit që nuk po përdoret, se çfarë i mungon akoma. Edhe në arsimin e lartë, me rrjetin akademik shqiptar, qeveria italiane e ka mbështetur, atje një agjenci nga më të mirat e Europës, që ne ka qenë partner. Çfarë ka mbetur pa investuar akoma? Të investohet, por sistemi duhet të përgatitet në mënyrë që të realizohet e para kjo. Pra, digitalizimi duhet bërë pjesë integrale e procesit mësimor normal. Çdo student duhet ta fitojë kompetencën digjitale. Dhe kjo nuk është abstrakte, kjo është konkrete, do të thotë që duhet të kenë infrastrukturën në fakultetet. Profesor, se jemi tek studentët, në fakt në gjithë të periudhë që për shkak të situatës COVID-19, më herët në fillim të pandemisë kur u morën vendimet për mbylljen e gjithçkaje, madje dhe ministra e Shëndetësisë, Donja Mana Sterliu, doli dhe kërkoi që të vinin në ndihmë të gjithë ata mjekë të cilët kishin dalë në pension, apo edhe studentë të cilët ende vijojnë studime të mjekësisë, infermierë të ndryshëm që mund të bashkohen vullnetarisht ndaj luftës me COVID-19. Në fakt, një pjesë e mirë për tyre u treguan, përmendim këtu edhe ish kreun e infektivit, mjekun Dimitër Kraja, doktorin, i cili edhe u prek nga COVID-19 dhe fatmirësisht është rikthyer sërish punës në spital.
Rikujtojmë që dhe shumë studentë të tjerë u paraqitën vullnetarisht. Ndërkohë, kemi plot studentë të infermierisë në universitetet, pra jo vetëm në Tiranë, në universitetin qytetet kryesore të vend. Po. Dhe çfarë trajnimesh apo përgatitjesh mund bëhen për ta në mënyrë që të jenë të aftë që të përballen me siç ndodhi tashmë me situatën e COVID-19? Që është një rreziqtet i lartë. Unë dëgjova intervistën e dekanit mjekësisë, më pëlqeu shumë se ata kishin bërë një kurs intensiv trajnimi. Edhe me mjekët, edhe me infermierët gjatë muajit mars dhe prill. Dhe unë uroj që edhe në universitetet e rrethëve të ketë ndodhur kjo. Ata një kontingjent shumë i rëndësishëm. Për fat, kjo epidemi ose pandemi në Shqipëri nuk ishte dhe aq agresive, le të themi, deri tani kështu siç duket. Me këto të dhëna që kemi, shihet që është. Por ne kemi në Shkodër studentë infermierisë, kemi në Vlorë, kemi në Elbasan, kemi në Korçë. Pra këto janë forcat gatshme. Janë forcat gatshme që unë uroj që të jenë trajnuar dhe mund të ishin përdorur, nuk e solli rasti të përdoren, por ato janë aty. Dhe natyrisht meritojnë edhe një vëmendje. Por fakti është që gjithë studentët shprehen dëshirën, ka dishmërinë, ju përgjigjen në thirrjes që u bë, kjo ishte shumë pozitive. Dhe unë uroj që studentët kanë shkuar vullnetarisht të kenë përfituar, ta kenë këtë përvojë tani, me aq sa kanë patur mundësi, se nuk është kollaj në ato klinika që të punojnë, por para ne burime njerëzore kemi, dhe fakti që burime tona njerëzore po ikin, edhe kjo do të jetë një pasojë tjetër, dhe prandaj unë uroj që kur të diskutohet buxhetit mos preket buxheti i arsimit. Pra ai ndikim negativ që pritet në ekonomi të mos shkarkohet në arsim, mos shkarkohet në shëndetësi, sepse diskutimet cilat janë, në shumë vende nuk investohen në shëndetësi pas krizës financiare. Kështu diskutohet edhe për financimet në kërkimin shkencor në shumë vende, palema tek ne. Pra që të ruhet ky është një shekull që në këtë shekull ekonomia dhe shoqëria bazohen në dije. Ky është shoqëria e dijes. Kjo është sfida e parë me të cilën përballet bota pas 100 vjetësh. Kjo është sfida e parë që përballet bota në këtë shekull, në fund të dekadës së dytë. Dhe kjo sfidë tregoj që duhet dije dhe duhet investim në shkencë. Tani çdo ditë thonë çfarë bëjnë grupet kërkimore për të prodhuar vaksinën. Të gjithë syt i kanë nga vaksina dhe presin sa më. Po kjo nuk ndodh brenda natës. Pra nuk ndodh për 3 ditë siç duam ne, çfarë mund të shkurtohet në procedurat e miratimit që kanë agjencitë për vaksinat, pra deri këtu shkon. Pra sfida, Covidi i kujtoi botës që ka një sfidë shumë të madhe, që pa dijen, pa ekspertizën nuk mund të merren vendime. Dhe kjo situatë bazohet, po menaxhohet në bazë ekspertizës. Përvoja Johnsoni doli dhe tha që do bëjmë imunizimin masiv. Pas 2 ditësh ishte studimi Imperial College, i profesor Fergusoni që bëri modelimin dhe i tha provojeni sa tani. Po studimi Fergusoni ndryshoi politikat në gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Dhe projekcione që nxori modeli i Fergusonit në Imperial College ndryshoi qëndrimin e qeverive dhe natyrisht në atë moment u shtrënguan të gjitha masat, u vendos pra karantina e pjesshme kështu me radhë. Do të thotë që duhet investuar për dijen, duhet investuar për kërkimin shkencor. Dhe prandaj unë vura theksin të digitalizimi, në qoftë si do thash për një universitet francez apo italian është kërkesë e kohës, për ne është jetik. Vini re vetëm një gjë. Gjatë kohës së pandemisë, mediat kanë intervistuar aq shumë djemë dhe vajza shqiptar, që nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Japoni, në Korenë e Jugut, interviston të një ditë në mëngjes, pash në një intervistë, në për Europë gjithandej. Por çfarë kuptuan qytetarët shqiptarë? Kuptuan që ne kemi një potencial të jashtëzakonshëm të profesionistëve dhe të shkencëtarëve jashtë vendit. Për një moment imagjinoni,
ne tani po punojmë online me studentët. Pa dini sa thjesht është që ta angazhoj unë shqiptarin që ka karrierën më të mirë në një fushë kudo që tjetë përmes online-it me një email. Dhe i duhet marrë vetëm një orë kohë. Një orë kohë ja japin institucionet, qofshin këto universitete, qendra kërkimore apo dhe spitalet. Çdo mjeku, çdo kërkuesi, çdo inxhinieri, në çdo fushë që të mbajë një leksion në gjuhën e vet amtare, studentëve në vendit të tij. Dhe kjo realizohet shumë thjesht. Ai argjon vetëm një orë kohë, nuk ka nevojë të fluturojë, as të vi këtu. Pra bën leksion me profesorin më të mirë. Ishte një ditë një profesor nga Kosova që ka zhvilluar telemedicinën në Shqipëri, profesor Rifat Latifi. Dhe më duket se e interviston të Zëri Amerikës. Dhe kishte kaluar vetë koronavirusi. Profesor Rifat Latifi ka zhvilluar mjekësinë digjitale në Tiranë, në Shqipëri pra, jo vetëm në klinikat e Tiranës, por në klinikat e spitaleve të Qarqeve, në disa, dhe në Prishtinë. Dhe në qoftë se ti ja kërkon profesor Latifit që është kirurg, që të mbajë një leksion me studentët e mjekësisë, ai e bën shumë mirë. Po ne kemi dëgjuar vajza dhe djemë të talentuar që punojnë edhe në ekipin që merren me prodhimin e vaksinës, pra ne kemi një potencial shumë të madh. Në qoftë se në rrugët e tjera konvencionale është shumë e vështirë, por nuk është e lehtë për ta realizuar. Me digitalizimin është një mrekulli. Ti mund ta thithësh mendjen shqiptare, ta sjellësh në auditoret e studentëve tanë me investim zero. Zero. Ai do të hyjë atje, ti do të japësh kodin që i tharet studentët dhe shfillon leksionin. Pra, prandaj ne kemi jetik. Kështu është, sot nuk mund të bëhet fjalë vetëm për mobilitet studentësh që duhet të shkojnë patjetër. Po janë një kategori studentësh që nuk duan të lëvizin, janë në punë. Po sidoqoftë duhet të marrin disa module në universitet huaj. Ose janë në pamundësi fizike për të lëvizur. Apo kanë nëna me fëmijë që studojnë akoma dhe nuk mund t'i lënë fëmijët të shkojnë atje. Po mund ta ndjekin, mund ta bëjnë modulin digital. Pra përmes arsimit digital, përmes mësimit në distancë. Pra digitalizimi i shumëfishon mundësitë dhe për ne si vend i vogël, për universitetet tona është një mundësi e jashtëzakonshme zhvillimi. Dhe investimi nuk është shumë i madh. Dhe unë prandaj mendoj që politikë bërja tek ne, jo vetëm qeveria, por dhe gjithë politika duhet ta mendojë para të mos prek buxhetet kollaj të shkencës. Mos prek vendimi i parë që u mori në Gjermani cili ishte. U rrit 50% paga ndihmës mjekëve. Personel ndihmës. Vendimi i parë që mori Merkel i ktheu syt nga mjekët dhe sa, tani duhet kuptojmë sa ne mirë. Nuk kemi marrë me këtë fushë mirë. Ta njerëz nuk i kemi trajtuar mirë. Pra, rikujtojmë që edhe një pjesë e mirë e infermierëve apo dhe mjekëve shqiptar janë larguar prej shumë kohësh drejt Gjermanisë. Po, ja. Për shkak se ne këtë nuk mund ta ndalojmë. Por në qoftë se zhvillojmë digitalizimin, me digitalizimin ju mjekun më të mirë shqiptar që është jashtë mund ta ftoni në një konsult, mjekët tanë mund ta ftoni në një konsult kur e kanë të nevojshme dhe e bëjnë ata. E bëjnë edhe sot. Pra digitalizimi që u bën mjekësi dhe ka qenë një projekt i madh austriak i qeverisë austriake. Hyrim punë tani. Do të thotë ne e kemi domosdoshmëri investimin në këtë fushë dhe ne nuk do të edhe tani urdhri ka dalë. Ky vit do të mbyllet me sa më pak dëme. Masat për të investuar shpejt dhe për të përgatitur që në muajin tetor ne të kemi të paktën të sigurt hyrjen në mësimin në distancë në një platformë të sigurt. Të paktën këtë. Pastaj përmbajtja, kjo do mbushet dal nga dal. E bëjnë mësuesit e pedagogët, nuk ka nevojë për të investuar kërkush. Secili zhvillon lëndën e vet, secili zhvillon modulin e vet. Nuk ka asfare problem. Infrastruktura. Pra, dhe modeli më perfekt që funksionon në Europë sot është Estonia. Estonia është ajo që, sepse ata kanë pjesë integrale të procesit. Është Finlanda e ka pjesë integrale të procesit. Pra, ky investim, para nuk është i madh,
E ka edhe buxheti i shtetit i hyni këtë mundësi për ta bërë, nëse jo, spari fondet e Bashkimit Evropian, nga fondet e Bashkimit Evropian duhet orientohet. Dhe në rastin më keq, nëse vërtet që ka shumë i shtetit, nuk besoj, por le të bëhet bashkë me Kosovën. Ja do ishte edhe një. Pra ju keni një ide që nëse mund të bëhet? Po sepse është një sistem që është gjithë përmbajtja në Shqip. Dhe sa jemi ne? Ne kemi 125.000 student, kaq student ka Universiteti i Istanbulit. Dhe Prishtina, dhe Kosova nuk ka më shumë se 80.000 student, pra gjithsej ne kemi 220.000-230.000 student. Ka që jemi. Pra një universitet, si që Istanbulin, këtë ka 100.000 student. Pra, nuk është se është i pamenaxhueshëm. Prioriteti është se sa prioritar do ta konsideroj qeveria këtë. Unë uroj që kjo të ndodhë. Strategji kemi bollë ne. Strategjinë e kemi që në vitin 2008 për digitalizimin. Por, keni parë ju ndonjë komision ekspertësh që të mblidhet për digitalizimin në arsim, deri tani? Do të thotë, të gjitha këto diskutimet janë si do bëhet deri tani. Okej, dakord, ja, po e mbyllim këtë vit. Si do investojmë? Dhe ky do të jetë prioriteti i qeverisë dhe prioriteti i çdo universiteti. Kjo është sfida më e madhe. Përndryshe na ikën treni, nuk sa kalon kriza tërmetit, vjen pandemia, larg qoftë se nuk i kemi asgjë në dorë, po nesër të ndodhi diçka tjetër. Nuk ndjekim dot rrjedhën e arsimit global dhe të arsimit evropian. E vërtet. Profesor, unë ju falenderoj shumë që ishit në mua në studio dhe për gjithë publikun që na ndoqi në këtë moment të drejtë për së drejti dhe ndat me ne informacione kaq të rëndësishme. Ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit juve që jeni këtu me